IP versioni çasht. Kjo është për mend ma herët tash do ta sarrën pika të shkurta se çka është. IP version 6 në vete përmban 128 bit, jo 32 bit që shukon versioni i 4. Ku me këndë mund më arrit numër shumë shumë i madhë. Munda me thonë unlimited i pafundëm i IP-jave. Për këtë jam mjafti sigur sepse për centimetrë katëror si pas një logarie, mundën me miliona IP-ja të vendosë dhe nuk kemi në gjendje të përmbushim këtë. Pra na e po theme sigurit plot. Mundën një vetë të logaritme se sa është 2 në fuqin e 128. Në kalkulator në kompjuter nuk ju paracitet numri, vetëm nëse merë një letër dhe një laps, ku nuk ju preferoj se do t'ju merë të koshu. Hale të vazhdojmë tash për IP në gjashtë. 128 bit e një IP do të duket kështu. Kështu do të da kopton të kompjuteri. Kjo është ndonë në 85, që po shqie këtu. Staj këtu, këtu, këtu. Kusë cila ikon nga 16 bit, që gjithsej po 128 bit, edhe këta numra binar konvertohen në numra heksadecimal. Kemi mësu që shkonvertohet. Hele për shemë të amorim këtë pjesën e parë. U kemi 0011, nëse konvertohet kemi bjen 3, si pas asaj 1, 2, 4, 8. Pas taj është pjesa tjetër, 0101. Kjo është 5. Pastaj kemi 4 nisha, 1, 2, 3, 4, ku kjo F, apo 5 sumeqi, edhe fund kam i 1101, 1101, ku kjo i bjen C, 9, 8, 4, 12, 1, 3, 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
shembull, për shembull 12CO, pastaj kemi, nëse është K0, i kemi K0. Hale nëse e morim prap, pse nuk ka 4-0, po të marrë shemë, shemë 4-0. Hale një tjetër është 0-5, 9-6, 0-0-0, 1-2-0, hale. O, atë shumë, 1-2-3, 6, 7, hale të marrë ma 1-2-2, 4-8. Që kjo është një IP 128 bitësh. Ku kjo mund të mu kompresu ose konvertu qysh du shqyri. Kështu 3-5-F-C 1-2-C-A. Ku i kimi 4-0 vendosë dhe shni 0. Ku i kimi prap 4-0 vendosë dhe shni 0. 0 të largohen metët dhe shni 5-9-6. Prap 0 largohet metët dhe shni A 12-0-A edhe 1-1-2-2. Prapë kemi edhe një konvertim tjetër, ku është 3-5-F-C 12-C-A, ku i kemi 0-0 të vazhdim i bojna 2 colons, apo 2 pika për sëritët, pas të i kemi 5-9-6 A 1-2-0-A edhe kemi 1-1-2-2. Edhe kështu do të duke një IP nëse e këqyrim na, ndërsa kompjuteri e kupton si kur kjo këto. Kjo është 128 bitëshe, që ka mjaft IP-ja mundshme që i mune në më përdoj. Edhe kjo është IP version 6, apo ndryshe i kanë thonë edhe IP Next Generation, në generata e re IP-së. Ka që besoj është e mjaftushme sa për start, sepse po të ishte në funksion se që është IP version 4-shi, do ta merja më shumë kohë që ta përgatisë më detaje, po për momentin besoj që i mjafton. Nërsa për tarë në mbesoj që do postojmë prap video, ku njëra nga to dhe të jetë edhe IP version 6, në mund të shalimin detaje. E që vetë sa me kuptu që shdo këtë IP version 6, që shkonvertohet, nuk do të një detaje se klasë të atjena po diçka tjetër.